specialistët vetëvendosje. Edhe unë e këm pasë parasysh me shokët cilët kem punu bashkë për që këna vendohet bashkarisht me shokët, ne e kem ditë prafërsisht këtë mentalitet, këtë gjendje çfarë është. Edhe kemi hy me bo përpjekje në kuptimin pozitiv me shty gjërat pozitive. Edhe derisa ka hapësirë, unë do të jem këm gulës në këtë drejtim. Derisa të ka hapësirë, po prap një vendim tillë se çka do të bëjmë. Kur nuk kupton që nuk ka hapësirë më për ju? Po, kur nuk ndëgjohet zëri i deputetit në mënyrë të vazhdueshme, ashtu që si kur deputet nuk për ndëgjohen zërin e qytetarëve pe cilve kena kërkuar besim, ashtu si kur qeveria që nuk për ndëgjohet zërin e deputetve cilët ja kena falë na besimin e qytetarëve qeverisë, edhe një moment do të vjen deri ato që kjo qeverin nuk mundet mi pas përkrahjen ti me ma. Po në këtë moment është një lezim i parë për lezim projekt ligjë. Lezim dytë, nëse kalon këtë projekt ligjë, a dorëhiq një për lëvizjes vëzëndosë? Lezimin e dytë, më nuk kam të drejt me vendosë mënyrë individuale, nuk është demokratike me vendosë për ashtëvje se une jo, për fasoj. Jo, ju mund të vendosni për vetën tuaj, nëse do të qëndroni brenda grupit parlamentar Lëvizjes Vendosje ose jo. Fasoj, nëse kalon me qenë se Lëvizja Vendosje thua se i ka numrat për ta kaluar. Une po e kuptoj këtë, po për shkak se une po përfasoj një rrëth shoqënor që më ka përkra politikisht bukur gjatë, une bashkarisht me qëta shok do të vendosis ashtu si që kom vendosë që do të hymë në garë në listën e vetë vendosjes, ashtu dhe të vendosëm edhe për medalë. Mirë po, është në prag, që ajo kupë është mush, është shumë ofër, pra që duke parë, sidomos gjendjen e sëtshme, në kohën kur festohet dita e qlirimit të Kosovës, kategoria që ka vënë mas shumë të i përvenin, anashkallohet. Respektohen kretë luftarët e shteteve tjera, kurse veterani luftës i njërohet. Rastin kur jeshin miqt nga Kroacia, që ata respektojnë shumë veteranin e luftës të Kroacis, ta përball aty në miqve e injoruan veteranin e luftës. E nuk e di se me çfarë digniteti muajnë me përfaqësuar Kosovën diku jashtë. Pasi fundit, një ministre e rëndësishme, konkretisht edhe zëvendës kryeministre e vendit, Donika Gërvalla, nuk e përmendi fare ushtrinë qytetërore të Kosovës në një postim që bëri për ditën e shlirimit. Konsideroni që ajo duhet të rrishet nga kjo detyrë? Ose shkarkohet? Nuk është hera e parë ajo që ka, si ka ndërtimin politik i saj, që nuk është kundër luftës qytetërore. Mirë po, ka pas raporte dhe biseda më të hershme, që unë gjatë fushatës nuk e kam dëgjuar kundër UÇK-s. Dhe mirë po, s'kam dëgjuar as shumë që ka qenë pro UÇK-s. Më thonë, ndërtimi politik i saj është